Tish merou. Can merou. Abotu merou, amarou. Merou. Te caro foma. No understand you. Let's go, people. Let's go. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, eins, neun, acht, nice. Que temer si guja. Qërë në më A, lujë, kako je janë edhe ju pobede. thashune. A, vozë ti to vozë tu za më pojde le. Parë majmuni. A? Majmun, ajtë. Ti majmun ti da më jale shkuru në Big Talent, okej? Ej, o ti, qaravesh. Na Qërë. na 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 Big Talent, na Big Talent. Da më jale shkuru, okej? O te majmon. Na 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 Po na na jam 1 kg banane. na big talat, na big talat, na big talat, da mu jadesh malu. Ona, možet, okej? Nein. Big tala, çka hamami ki, çka hamami. Kama ta mor lujen. Ju po jam morë që t'luj se lo. Për full kes. O, koja fore në nënës. Zënë se se kini një heq. One me i notë du me jam morë lujen. Fuck off. Bëj bëthën. Shut up. Hajde. Let's shon skogole. Fejzullah, Melisa, faleminderit. Hajde, x2. Hajde, lule. Qërë që tash mos e lene me mamor lujen. Zemër, Fejzullah, Iliriona, Nura. Hajde për dy. Hajde nisë një bërë një lojka se ka me nërru që tash ka me imene dikant tjetër. Po, vish për jamor lujen apo dalë. Po hajtë mërë se flishtë gujën e vetë se mu sënë su bandë, se a mësë po vjenë për i me. Hikmete! Melisa, faleminderit! Hajde për tre. Lulli në fundë, ojshe, faleminderit, Melisa. Vish dikush i ru në funin, Fejzullah, faleminderit. Melisa, follow Lulin, Fejzullojnë, Melisen, follow krejt. Në shta po qortët, më shta po kup. Let plas. Mira, faleminderit, mira ruje funin, vish funin ruje. Hedije, hej, njerës. Let qortët, kë follow unë komu, e? Vish ta pa i follow. Screenshot që të se follow unë komu, e dhe pse më shonë? Edhe pse më ka shoh, e më ka thonë gjithë shka, mu e follow më ka, apo kuptan? Edhe une, mu vje mirë që njerëzit që së më dujnë në më përcilin, apo kuptani? I keq, i mirë, mu e të ka, më pa më përzil, që njerëz të mirë, njerëz të doshu, një kam për zemër. A njerëz se puna ti në, për vejtë e komë. Po mës janë i bërë njerës, si dalë, o Fejzullon. Faleminderit, voli, faleminderit, shumë krejtë. Njerës si puna tina që i lehin, e s'bojnë kur gjohë, janë
Asi zagor të nëherët. Sa puna tina. Po normal që plasë, se por zhëtë me marë për me 2000 pikë. Unë e jam marë me 5. Vi që apaj hajde të boba. Me blokoj, po normal që të blokanë. Hajde të baba, hajde të baba. Ru në funin që tash. Mira, ru e funin. Se këta veç më fund për mërshin. Po dhe me 1000 pike më lojen, por zi. Veq rrune funin që tash. Se qaja kish nivelin e nalt. Mira, rruje funin të lutna. Veq e bëj hajde të baba. Hajde të baba. Hajde për 5, hedije. Faleminderit shumë, vajza pejes. Ru në fundin që tash. O, mira, fejzula, ojshe. Që dhe në finalen. Prit njerës, nuk peluja. Qka mi thonë për njerës? Vish po dalë. Shut up. Aja bëna mirë. O, në kongër diska që të. Hej, bënja fëllu, fejzullohet. Më bëllën fëllo Mira, Melisa, Luli, Hedije, Ojshë, Nura, shumë faleminderi. Vishë jabaj shut up, edhe bye. Usmoni! Usmonion! Usmon, thank you very much. Kësho infinit, ma qëj lojfin. Hello, Rinar. Rinar, a je këngëtora që ka je? Po ta bëj follow, nëse je live, najherë, hajde te boba.